Sa? Jepja çelësin more pis! Ha, Sadik, çka po më kqyr? A nuk po beson që kom dhimt ma shumë se ti, a? Po, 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 po të besoj. Po, kqyra se desha diçka me, me thonë. More kërkush s'po të thot me livrit, kërkush s'po të thot me shku kërkun, po qysh ja ke qitë rrethin kësaj puna, vedin që s'bën kështu. Qyre Drit, rrethi jem është te kollat e kësaj shpije. Anite, pa haram, pa hajni, pa dallavere e pa faqe të zeza. Përnime, Allah ile, Mos u merr me ta, po hajde nisim. Jo, Dren, po kthehna në banesë. Besom që s'jam n'gjendje me dalë kërkun. Jam zonë, thirri ma vonë. Çfarë pune mundet me pase? Nejse s'po ngutna. S'po du me menu një arsan keq. Pse po familjen që ka ndodhë? Kurgjo Leo, i që ti se s'po du me fol me to. Kallzoma mos e kojat non. Fol. Nga Drit. Po, është e vërtet. Jo veç për Leon. Për dytë kom qitë allti. Po unë kom menu që bëhen djem mirë e të zot, e ju harama. Unë e kom menu që ata dy rritën e bëhen të hajrit, e punojnë për familje, e ju kështu. Shtri o vlla jem. Edhe me majtë me bukë. Edhe me më vjedh pisin. Ku ke pa more bir kështu? Ha? Besom fit që mos ta kisha nxonë vet, kurrë s'kisha besu. Po tash ja mora inatin vetit, pse e lëshova, ish pas dasht me myt këtë atë pis. S'ka lidhje burim, kryesore e paska marrë një mësim të mirë. A p'i kallzon ti vllavit tan kur e takove Erën pse o sille qashtu? Qysh ti prej qytetit ke ardhë deri qëto më pyt për qëta? Ku, çfarë majmuni ishe konë bre, edhe hiç s'e kisha ditë këtë farë pune. Hajde te banesa se tjetër kun nuk dal me ty, harro ato. Tong tong. Kjo është e mirë, ç'do në merita. No. O shef, Qysh pe shoh, këta po njef kanë vati. S'dua t'luaj vet, unë te parku, gëzohem shumë, kur shokët më vinë.